Arjet më të bukura operistike, këngë napolitane dhe këngë shqiptare, por edhe pjesë korale do të jenë në fokusin e koncertit të Luce Valestele, që zhvillohet në skenën e amfiteatrit të Gliçeni i Tiranës. Tenori Armando Klogjeri për rreth një orë do të këndojë para publikut në skenë të hapur, së bashku me të ftuarën speciale sopranon Ramona Tullumani. Ndërsa orkestra do të drejtohet nga dirigjenti Gridi Kraja dhe kori nga Dritan Lumshi, artisti na rrëfen se pse zgjodhi që këtë koncert ta titulloj e Luce Valestele. E kam përzgjedhur sepse kjo është pikërisht area ku unë nisa karrierën time artistike në operën e baletit dhe kjo arje më ka shoqëruar gjatë gjithë kohës ku mendova që titullin e këtij koncerti ta vendos e Luce Valestele. Është një arje që ka një emocion shpirtëror, është një arje që është shkruajtur shumë bukur nga kompozitori Giacomo Puccini, ku të gjithë tenoret e kanë preferencën e tyre personale, sepse ndjeshmëria dhe emocioni që të jep dhe të përçon, është shumë e bukur. Tenorin që e kemi parë në petkun e Dukës tek Rigoletto, të Alfredos tek Traviata, apo të Rudolfos tek La Bohème, na rrëfen se si kanë qenë këto 15 vite për të në skenën e operës. Këto 15 vite kanë qenë vite sakrifice, vite djerëse, emocionet bukura, emocione dhe negative nga njëherë, por gjithsesi puna, këmgullja, më ka bërë që ta zgjas karrierën time dhe ta vazhdoj akoma dhe më gjatë. 15 vjetë nuk jam pak, mua më duken si 5 vjetë, por kur e mendoj, them që koha ikën shpejt dhe duhet t'japim akoma më shumë për publikun, për veten tonë, për t'arritur gjëra dhe më të bukura dhe për të bërë koncerte akoma më të bukura. Koncerti do të zhvillohet në datë 30 maj në skenën e amfiteatrit të Gliçeni.